Ніди, ніди, ніди. Пісня шта. Мендим keni për bukurin shqiptare? Për bukurin shqiptare, mendoj se shumë e bukur. Një karakterizim tjetër? Po, kaç. Ok, faleminderit. O, zot, që ma për. Po, dhe voj më këtë bu. Po, se me më të. Qa ta i të gjova? A shumë e bukur. Shumë e bukur, e shqiptare. Kapi. Ok, fillo, fillo. Jo, kape. Për një pytja? Shmendim keni për bukurin shqiptare? Shmendim keni për bukurin shqiptare? Një mendim për bukurin shqiptare? Jo, jo, Viene in ferma, no? Viene in ferma, la decamo te ne cuscia. Ju bëj një pyetje? Çfarë mendimi keni për bukurinë shqiptare? Çfarë mendimi keni për bukurinë shqiptare? Një mendim, një karakteristikë. E falim të erë. Qa ishte kamë? Qa i dedim ola? E të kapim qitë që e qërë? Dhe një atër të topë dhe i gëmë qërë? Në të atë me një kohë. Qa e ku më të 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 Mere, kape, shko pa dhe kamerë, pa dhe kamerë, hidhu. Ajo të kamerë. Ti bëjmë një pyetje? Urdhëro se nuk dëgjoj mirë. Afroni pesë në lokal, afroni tre, jo pse. Hë? A keni pasur? Do jo jo këto, edhe të vëllai. Ju bëjmë një pyetje? Urdhëro thash. Sa mendimi ke për bukurinë shqiptare? O shpirti qatë, o shpirti qatë, o shpirti qatë, o shpirti qatë, o kumële qatë. Si shpirti qatë, o të kejë qatë, e kam pasur. Ka një vizit më ka vdekur. Se edhe unë kam qenë dikur këshu, kam qenë i risi puna jote, vëti shpirti gjashe, dhe kam dashur me... E kam djallin, është largë, e kam marrë një kongoleze, e qëtë zëtë një kongoleze, ka 7 vjetë. Te qëni televizion punoni? Dëgjo, ka mundësi që të bej një të ka jo Aida Shtinua që shajo të bej një për djalin tim. Kam 7 vjetë, të lutëm. Falem deri shumë. Të falem deri shumë. Të falem deri shumë. Andej nga marri. Largo, largo. Falem deri. Çekë, më sa bëj ta.
Ne pik babası da şimdi denetim de kuş. Bakın ayı değil mi? Yo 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 yo, yan tre rastı, yan tre rastı, yan tre rastı, yan Сінчаєш по підах. А не побудує метрика, але може їй посадити. Якийсь потрапляємо цим капітаном, бо це ж там. Чи бо і прота, що він готовий? Прова, що ти в матері. Що то боймо? Бой метра веда, воно далі. Але вам там допомогти. О, тут стоять. Mendim keni për bukurinë shqiptare. Po ik më ik, u bëre ti më fal për bukurinë shqiptare. Faleminderit. Asnjë gjë, sura çop. Po kjo më, sa po ti jo. Çon po. Jo, jo, çfarë tha ju mi? I sura çop, të gjithë ata ik më ik. Skam, se në dot sepse vetëm këtë vetë kemi marrë. Nuk mund të ne dot. Po ta do. Regjizori apo të producentit të them që shkoj jam vetëm bashkë. Okej, ti del larg vetëm ti akoma futur në punë, pse unë zgjat të dar aty. Ne më lini kuptoj. Do bëjmë edhe dy veta, do bëjmë dy veta do ikim. Kuptoj pozicionin tënd. Tash ti them kupton atë pozicionin tim, janë katër raste që unë nuk e kuptoj. Janë katër raste nuk kupton vetëm ne. Janë katër raste që nuk e kuptoj. Vetëm më utan me veten time, më ul veten time. Nuk e marrë atë veta dhe... Po pra, të do i heqë, përse ku kërë? Po të do vesë të dalim e anë? Për mu... Pa mu... Për mu ashtë ullja, ore. Unë thjesht në rrje në gjithë që është ullja. Për mu nuk e bëtë. Për nuk është ullja se kjo është puna që i bënë gazetari që do ditë? Po s'jam unë gazetare! S'jam unë gazetare! E ke fejnë të më të qifë si ullje? Jo, jo, nuk e përëvarë. Bëjmë një pyetje. Çmendim keni për bukurinë shqiptare? A bukuria shqiptare? Po ka hes shumë bukuria shqiptare. Për shembull, varet nga cili krah. Në krahasim me shtetet e tjera? Në krahasim me shtetet e tjera ka hes shumë. Faleminderit. Jo po shpejt. Faleminderit. Shqiptare ka plot. Faleminderit. Po ti mund ta shohësh edhe më tej. Faleminderit, më po. Edhe dy veta dhe mbyllemi. Nuk e bëj dot. Po për kokën tim është e bëj dot, më vëlla. Po nga 4-5 aty. Më bo një, mama, një, ka bëllë, një, dhe. A më tash i po ta dhe shtirë. Mimi, mos më mërzit se i kam, mos më mërzit, në do të gjithve, Olta, mos më mërzit. Da shi se më duket vetja si lo më vla. Të shërbim popull. Ishte loj komplet. O me zhite! Qa me noje? Njesit budaleja, po ti si ishe zoja? Do shte si sa unë, do shte i... Nuk e di më duk pak sa ullje... Kë e di unë... Hajde një këto, hajde një këto gjithë! Hajde Po nga më ka zhita da!